Miri kthyer, vape madhe, si që tham, vazhdon. Vapa, vazhdon dhe do vazhdoj dhe të gjithë shtatorin tonë. Dhe ndoshta dhe pjesë të mirë të tetorit dhe Zoti lartë dhe ai po na hedh. Ai po hedh gjithë botës, zhanëm po. Dhe ne jemi të përfshirë në këtë, përveç kryq po tregojmë, ha? Mirë jemi, as përmbytje, as to, mirë. Përmbytje nuk ka hedh akoma, i hodhin në Greqi siç e patë të gjitha, por tani Zoti Gazmend Bardhi ka ardhur. Faleminderit, zotë. Jemi broma, kënaqësi. Një nga njerëzit më që është përgjigjur gjithmonë për emisionin tonë. Unë në fakt, zoti Bardhi, mora në telefon edhe njeri, nuk vaja them emrin, për arsye etike, nga grupi tjetër, ata janë shumë të angazhuar tani, si janë të zgjedhur të gjithë në detyra shumë të larta. 18 asa janë aty, po kanë detyra kryetare kështu. Edhe mora njeri të shumë do vish. Sa, të pyes që i këta shtypit, po keni shtypin një të shumë, jo. Kemi ta si që kemi. E po mirë pyetë. Pra, pun të madhe po bëjnë dhe ata tani. Ata punojnë? Tani, erdi një moment që Zoti Bardhi mori shumicën e deputetëve të Partisë Demokratike, se Zoti Bardhi mendon që ka rënë zjarri i madh aty tani. Edhe besonte edhe se besonte ca kohë. I vinte këtu me ne, edhe thoshte po, edhe thoshte jo, edhe po dhe jo, dhe nuk ja merrte mendja që gjërat do vinin kështu. Në fakt ne në studion tonë vazhdimisht kemi thënë që gjërat do vinë një moment këtu do vinë. Ose ne kishim luksin që shikonin pak më nga larg, Zoti Bardhi ishte brenda. Pak më nga larg dhe nga brenda, dhe ti nuk i besonje kur që gjërat do vinin detyrektuare, që nuk ka rëndësi, unë mbaj vulën dhe ca gjëra dhe jam okay. Tani, Zoti Lulzim Basha ka thënë edhe një gjë shumë të madhe. Tani në këtë vapë të madhe, ka thënë që ka nisur numërimi mbrapsht. Pas i filloj luftën atere që mbaruan zgjedhjet, një ditë pas. Tani ka thënë, filloj numërimi mbrapsht dhe ikën bje, e drama shembet. Filloj numërimi mbrapsht. Po ku nisë numërimi? Luftën e re për të marë pushtetin, filloj. Në cili numër nisë? Numër në aji tani, numër në matë, numër si parat e vjetura që bjetin këtu. Luftë që fillon çdo shtator, ose pas çdo palë zgjedhje që humbet. Tani, Zoti Tela, faleminderit. E, këto, tani të fjerë, Zoti Bardhi, kush është sot kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë? Si pas vendimarjes këshillit kombëtar të korrikut 2023, për momentin Partia Demokratike nuk ka drejtues të saj. Vendimarja e këshillit është që drejtimi i partisë dhe më pas futja e partisë në një proces zgjedhor do të kryhet në një moment të më vonshëm. Pra kjo vendimarje është spostuar për një moment të më vonshëm. A është më vonë, do më thënë, kryetar nuk kemi? Nuk po, doktori? Që delë në gjitha fuqit edhe... Tani, ne kemi, kemi realizuar brënda partis, në pjesë të ndryshme të partis, shumë procese, kemi shumë kryetar, shumë kuvënde kombëtare, shumë mbledhjet këshillave kombëtare të Partisë Demokratike, shumë kryesi, disa sekretarë të përgjithshëm, disa kemi, disa sekretarë, dhe unë ta thosha sekretarë përgjithshëm, disa sekretarë organizativ, pra ne kemi shumë nga këto pozicione, problemi vetëm që kemi për momentin është që nuk kemi një parti demokratike funksionale. Se cili mbyllur në një dhomë, merë vendimet e veta, pa vlerësuar dhe pa gjykuar se ku po shkojmë të gjithë bashkë. Tani, realisht, unë do apërsi dhe njëherë, ti ke që nga njëriz më racional që unë kam patë në studio, të pjesa opozitës, më racional, më objektiv, më i vërtet dhe me këmë në tokë, me idenë që, ndoshta me idenë që je bashkuar një force politike që të shkojnë në zgjedhje të marrë dhe pushtetin, ose të marrë pjesë rëndësishme të pushtetit. Të marrë pushtetin, të marrë pushtetin, të marrë pushtetin. Të marrë pushtetin, të marrë pushtetin. Do më thënë, ke menduar që nuk do jesh aty se njeri mund të pasurohet në vëndin ku jetojmë ne edhe në opozitore. Pa tjetëm. Ti se ke patur këtë me sa kam rënë unë, ndyshe nga njerëzit e tjerë aty. Por, do një, edhe pse ke qenë më racionali, unë them që ndo një ndjes të vogël ne do nga e kërkosh. Se mbaj mend, kur Basha bëri kuvendin falsë, që gënjeu për karike në palatë në kongreseve, ju dollët në media dhe lexuat mira emër delegatës për të mbushur mendjen që Basha ka mbështetje. Tani ka ndodhur kundër. Unë nuk lexova mira emra. Lexova emra. Pas
Jo, unë lexova emrat e antarëve të kuvendit që morën pjesë në atë kuvend të Partisë Demokratike. Sigurisht që është një situatë që ka ndodhur 2 vite, ndoshta afro 2 vite më parë, është një nga ato aktet, po themi, brenda Partisë Demokratike që nuk u pranua nga pala tjetër, prandaj thash ne kemi shumë kuvende kombëtare, kemi shumë institucione, organe, kryetarë, sekretare, ku di unë. Problemi është që për momentin Partia Demokratike ndodhet në ngërç, dhe për shkak të këtij konflikti, ndryshe nga motivet edhe arsyet që e nisëm betejën, pra për ta bërë Partinë Demokratike më të fortë, secili sipas vlerësimit të vet, sot në analizë të fundit bien besoj dakord gjithë, mund të ketë ngelë në i pjesë shumë e vogël që nuk e pranon këtë realitet, që nga kjo betejë Partia Demokratike jo vetëm nuk u bë më e fortë, jo vetëm nuk u bë më e mirë, por është sot më e dobët se sa kur, dhe më besoni nëse ky konflikt do të vazhdoj edhe më gjatë, PD-ja do të rrezikonte shkrirjen e saj në zgjedhjet e 2025-s. Për ta parë qartësisht që thotë zoti Bardhi, ja le të shohim një sinkron, që e pasyron qartësisht ti, e vërtet. Unë trashëgova një parti transformuar nga Partia e Studentëve Dhjetorit në atë të një njeriu të vetëm. Nga Partia e Lirisë dhe Demokracisë në parti të diktatit personazh. Kjo merr fund sot, një herë e përgjithmonë. Me zotin Bardhi dhe me çdo deputet tjetër, përveç Ali Bashës edhe Lul Pengut, kjo parti është dhe dohet e hapur për diskutim. Kam bërë gabimet e mia, por gjithmonë jam përpjekur të mësoj për tyre. Ama në asnjë rast nuk kam vendosur interesat personale mbi interesat e demokratëve dhe të shqiptarëve. Përçartja e një Pengu edhe atë bën si Pengi Ramës, sepse Rama i thot, po, prit, a i është dëmën, a i qoftë. Qëllimi pse ekzistojmë është t'ju ofrojmë shqiptarëve alternativë për qeverisin e tyre, dhe këto do t'jenë udhërrëfyes i rrugës së re që vendosim të nisim sot bashkë. A ju dhe një grupi vogël që e ndjekin, janë të zbrazur nga çdo lloj integriteti, moral, politik, apo të tjerë. Brenda fundit të vitit, ju japim demokratëve dhe shqiptarëve një struktur të ri për të rirë, për të kthyer në alternativën e ashme qeverisë. Në kushtet në të cilat ndodhet Shqipëria, misioni i opozitës shqiptare është më i vështirë që ajo ka patur në 32 vite, por njëkohësisht është më vendimtari. Pra, paka shumë në këtë shkëmbim, jo të me njëri tjetërin, por që ne kemi krijuar si sinkron, është një qartësisht ne shohim ç'gjendje është aty. Berisha që përgjigjet për gjithçka, thotë kryetari i Vulës, dhe ky njeri tani ka 11 deputetë, zoti Bardhi, bashkë me veten. Si e mban ai vulën e Partisë Demokratike? Çfarë mekanizmash keni ju për të ndaluar këtë gjë? Në fakt, ligjërisht, vula e Partisë Demokratike nuk i përket zotit Basha. Proceset që ka bërë ai janë procese tërësisht antistatutore, ngjajnë për nga mënyra e veprimit me proceset antistatutore që ndoqi më parë edhe zoti Berisha. Sigurisht që në kushtet e mashtrimit ligjit, zoti Basha mund, po themi, ta përdor vulën edhe logon e Partisë Demokratike, por ligjërisht nuk konsiderohet kryetar i Partisë Demokratike. Që të konsiderohet kryetar i Partisë Demokratike, do duhet të ketë një proces në përputhje me statutin e partisë, kjo ka qenë një betejë që ne e kemi bërë edhe me zotin Berisha, dhe që mbi gjitha në gjykimin tim, zoti Rakipi do ishte kryetari i Partisë Demokratike të mos vinte nga një proces që e rrull antarësinë partisë. Zoti Basha në 2013 e kam thënë gjatë gjithë këtyre ditëve, nëse do të isha unë, sigurisht që do të kisha kërkuar të paktën për këtë ndjes, ka marrë një parti demokratike me 104.000
antar aktiv që merr një pjesë në çdo mbledhje të strukturave të partisë dhe sot pretendon që është kryetar i 17.000 antarëve aktiv të partisë. Mjafton vetëm kaq, pra vetëm këto dy shifra për të kuptuar se rruga që po ndjek zoti Basha në gjykimin tim është një rrugë e gabuar që e ka rrudhur dhe po e rrudh edhe më tej Partinë Demokratike. A ishë një mjeshtër për të rëmbyrë njeriu të që ne e kemi tani në sfond, zotit Berisha, për të rëmbyrë, asë mund të përfituroj, për shumë vitën parë që Sali Berisha mund t'i mere i vula. Ti mere i emri o partia, e kupton? Njerës që luftonin që kishin integritet. Në të mori e Dirama? Edhe e Dirama, sigurisht, sigurisht. Por, kam, shkullak, unë jam okej me e këtë që tonë ju, totalisht, por, njerëzit ndoshta duhet shikojnë edhe brenda vetes. Pa tjetër. Për shembull, ju, zoti Bardhi, e njini prej shumë vitesh Bashën, nuk e keni kuptuar ju kaq vite që ai nuk ka në informim apo reks për demokracinë. Një njeri kot pas i mbleret djeta. Dhe kjo ndodh pas 12 vjetësh, e kupton? Dhe kjo është një gjë e tmerrshme. Që pas 12 vjetësh... 10 vjet. Ju kupton, 10 vjet. Pas 10 vjetë që... Jo mëse edhe një qeverisje. Mëse ashtë totë shkeri, kryetar partijë. Te e kishin... Kjo ishte buri mi pashëm në qeverisje, mu. Ka qenë kryetar bashkije, po të nesë. Dhe kryetar bashkije dhe në... Zoti Bardhi duhet kërkoj në ndjes që kam pështetur Berishën këtë periudhën e fundit. Në 2017 është bërë pjesë, themi, e strukturave të larta të Partisë Demokratike. Por ka qenë nga mbështetësit më të afërt, bashkë me zotin Ali Bej. Mbështetësit më të flakt. Bashkë, thëtë Berisha. Bashkë, një nga të lapsus. Mbështetësit më të flakt të bashkës, në çdo hap të ti. Që nga momenti që u bë minister, e gjithë periudhën më pas, çdo tezë të zotit Basha e ka artikuluar ai më pas, çdo veprim të ti e kam mbështetur, deri tani në fund janë ndarë, në korrik janë ndarë. Jo, dhe ju keni thënë, ju keni kundërshtuar idenë që Ali Bej ka patur bashkëpunim me Bashën. Dhe çdo gjë që ndodhi ka qenë planifikuar në detaj nga Basha. Çdo gjë që pam tani ne, edhe Ali Bej ka qenë formatuar që të bënte totalisht. Çfarë thoshë Bash? Unë e kuptoj këtë, po pas një diskutim që nuk jam politik për të bërë analizë psikologjike të askujt, në kuptimin që unë jam pjesë e një ekipi, besoj në disa vlera dhe parime, mendoj që i gjithë ekipi udhëhiqet nga të njëjtat vlera dhe parime, e vetmja përgjegjësie imja është që kur shikoj që devijohet nga këto vlera dhe nga këto parime, të distancoj veten si pjesë e këtij ekipi. Unë absolutisht kam besuar që zoti Basha hyri në betejë dhe ka bërë betejë gjatë këtyre viteve për ta bërë Partinë Demokratike më të mirë, sepse vetë kam punuar për këtë. Nuk është e vërtet që unë kam qenë dakord me çdo gjë që ka bërë zoti Basha, apo kam mbështetur çdo tezë tij. Sigurisht, ku merr një vendim në institucionet e partisë, ti je i detyruar, po themi, të ndjekësh atë linjë të institucioneve të partisë, por më beso, cilido që ka qenë brenda Partisë Demokratike, e di që një nga oponentët më të fortë zotit Basha në drejtimin e partisë ka qenë sekretari i përgjithshëm, konkretisht unë. Në cilën periudhë? Për disa vendimarje, gjatë gjithë kohës që kam qenë sekretari i përgjithshëm. Për shembull? Për disa vendimarje. Një. Po një për cilave, për shembull, mund të kenë qenë zgjedhjet lokale, mos pjesëmarrja në zgjedhjet lokale. Përpara, tashti tek kjo periudha e fundit, tek kjo periudha e fundit. Po flas, unë jam emëruar sekretari i përgjithshëm që të se ndonjëherë duket se u kam qenë 10 vite sekretari i përgjithshëm, unë jam emëruar sekretari i përgjithshëm në vitin 2019. Pra nga ai moment kam në detyrën e sekretarit përgjithshëm dhe po flas për qëndrimet e mia si sekretari përgjithshëm, sigurisht pa patur funksion apo përgjegjësi brenda strukturave të Partisë Demokratike, qëndrimi im nuk ishte, po themi, atë vlerë që kishte ku unë isha sekretari përgjithshëm. Së dyti, më lejoni të kujtoj që nuk bëhet fjalë për një prishje të zotit Basha me mua në korrik të këtij viti. Unë në mars të 2022-shit kam qenë një nga zërat që dhe për këtë ka dëshmitar brenda Partisë Demokratike, që i kam thënë zotit Basha, ose unë do duhet jap dorëheqjen, ose ju do duhet jepni dorëheqjen nga drejtimi i partisë. Dhe zoti Basha është gjallë, sikundër koleg që kanë qenë në atakim janë gjallë dhe mund ta konfirmojnë
këtë që kam të kishë pohoj unë. Pra në mars, pas zjedhjeve të 6 marsit, unë jam këtyre nga Lushnja dhe i kam kërkuar Zotit Basha diçka. Ose unë si sekretari përgjithshëm do duhet jap dorheqen, ose Zoti Basha do duhet tip të dorheqen sekretar partije për t'i hapur rrugë procesit bashkimit partis. Pra kjo lëvizje se duket sikur nga që harrohen shpesh aktet që ne kemi bërë edhe se lufta ka qenë shumë e nxehtë edhe çdo ditë kishim dhe prodhonim nga një lajm që në mars atë ishte dhe dorheqja. Jo, që në mars atë pra, kam un atë pra se ishte parashikuar që do kalon kaq vit, kaq vler, kaq vler mua duhet ma japësh. Që unë e kam besuar atë si një dorheqje të sinqert, dhe kur u provua, e kundërta, unë bajta qëndrimin tim publik-politik. Unë, kur kam Andi Telën për balë, shikoj në sy, dhe e pys a është apo jo e vërtet, dhe unë e kam mik, dhe Andi Tela më thot, po është e vërtet, është akti vërtet, unë nuk i vendos pikpyetje prapa. Në Andi Telën të kurosh në studio njëherë... Po flasë, të mora të pikpyetje tjetë, po, mora... Jo, jo, jo. Lurzim Bashën e kisha Lurzim Bashën ishte gjithdo po, nga mëgjezin darkë. Po, nuk thuash... Nuk isha nga mëgjezin darkë, sës Zoti Basha kisha aktivitetin ti, unë kisha aktivitetin tim. Atë pun kishet pra, të partia po them, nga mëgjezin darkë... Atë po të konfirmoj pra, po ta konfirmoj, e kam pyetur... Të mora Andi Telën, mora Andi Telën, për të mos... Jo, jo, dhe unë të thash në kuptimin që nuk është një stoj raporti me dikë, edhe mikë, që ndani çështjet ndryshme me kryetarin e partisë me cilin si sekretari i përgjithshëm do ndani themi gjithë ditën bashkë. Patjetër. Atëherë, s'mund thuash mbas 3-4 viteve me të, thuash mbas 4 viteve unë e kuptova që ai çfarë asnjë gjë nga këto. Ky ishte sensi. Më pyetët juve më that që ka patur një lojë në aktin e dorheqjes nga Zoti Basha, patjetër ju e keni parashikuar. Ndoshta nga që e keni parë nga larg. Ajo që unë po të shpjegoj është që unë e kam pyetur Zotin Basha dhe më ka thënë duke më parë në sy që është një akt i sinqert. Ai tha, ai tha ose dikush ka firmuar shpresën e kuvendit. Dakord pra. Mi pra, po dakord, po thash, nuk jam në politikë për të bërë analizë psikologjike. Unë kam marr besimin e Zotit Basha për të ushtruar sigurisht përgjegjësinë e sekretarit përgjithshëm, e kam mbështetur me besim të plotë Zotin Basha si kryetar të Partisë Demokratike. Momenti që devijohet nga ajo që unë kam besuar, unë marr distancën time. Nuk ka ndodhur akti i thirrjes se duhet ta sqaroj edhe këtë, duke qenë se pasi jam zgjedhur kryetari i grupit parlamentar të PD-s, kam qenë studion tënde. Dhe më ke pyetur se çfarë do të bësh si kryetar i grupit, dhe që në maj të këtij viti kam pohuar do bëj gjithçka kam unë në dorë, sepse ajo është përgjegjësia ime, të unifikoj deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për qëndrimet e tyre në parlament. Pra zhvillimet që kam pasuar vetë shpalljen e Zotit Basha kryetar partije nuk kanë lidhje me aktet apo qëndrimet politike të Gazmend Bardhit për nevojën e bashkimit Partisë Demokratike. Ka marrë një shembull domethënës që do duhet na alarmoj të gjithëve. Në bashkin Dibër në 6 mars Partisë Demokratike, opozitës së tërësi të dyja pjesëve, sepse kishim dy kandidat, i munguan 5000 vota nga ato që kishin votuar 2 vite më parë. Pra nga një vit më parë, më falë, nga 2021 në 2022 i munguan 5000 vota. Në zgjedhjet që shkuan, kishim prap 2 kandidat, zbritën dhe minus 2000 vota. Pra sot që flasim, 2 vite pas zgjedhjet 2021, vetëm në një bashki, Partia Demokratike dhe Opozita në tërsi, ka humbur 7000 vota. Dhe unë këtë realitet e shikoj në sy. Nuk mund të bëj se kur nuk po ndodh asgjë, dhe nuk mund të them jemi mirë, jemi në rrugën e duhur, ndërkohë që ne po dobësojmë opozitën dhe po shuajmë Partinë Demokratike. Zoti Bardhi, se ndje se u zgjata ndoshta. Jo, s'ka problem, se kjo çështje e deklaratave, raporteve mos më intereson shumë se kemi pas plot në politikë. Ke thënë kështu, ke thënë ashtu. Pa numër ta dhe ndonjëherë sa u treguan më të mend, sa më larg pamës. Kemi parë këtu që kanë thënë njëri tjetrit vrasës e kriminelet, edhe kanë bashketuar, kanë bashkëqeverisë e tjere. Mu më intereson koncepti politik mbi cilin ju ndoshta keni qenë i gabuar për të rikthyer temën aty ku pyeti dhe ylli që parë. Do të thënë çfarë? Unë kam qenë gjithmonë i parimit që procedura në politik për mua nuk është shumë e rëndësishme. Ju keni formimin e juristit dhe jepni shumë rëndësi statutit, organizimit, letrave ku dorëzuan firmat, ku nuk u dorëzuan firmat, rregullat e partisë.
opinioni ima të ere ka qenë dhe vazhdon tjetë dhe sot që për mua një parti politike ka aksioner votusit e saj. Pra, parti politike nuk bën vula dhe procedura, të bën antarësia. Dhe kam qenë gjithmonë i mendimit që shumica duhet njohur si e tillë, nuk i duhet mohuar me procedurë. Ne e pam dhe në 6 mars dhe më mbrapa që një shumic e demokratëve, s'po them shumic dërmuese etj. Etj., por shumic nga pala tjetër që ishit ju, i dha besimin partisë së Sali Berishës. Ndërkohë që me procedura u mbajt vula, logo, etj. Njëta situatë që po përsërit edhe sot, kur ne dim fare mirë se ku është shumica dhe deputetëve dhe votuesve. Dhe Zoti Basha thot me procedura, se ai ka procedurat e veta, këshilli kombëtar është ky që kam unë, kongresi është ky që kam unë, unë jam kryetar. Tash pyetja ime është kjo. Do shkoni ju vet personalisht, kur them si lëvizje politike, nuk e kam fjalën si telenovel. Pra, do shkoni drejt respektimit të kësaj shumice, por njëkohësisht duke marrë garanci dhe për respektimin e pjesës tjetër. Pra, po shkojmë drejt një bashkimi të Partisë Demokratike, fillimisht grupit, si që tha ty hapi parë, por do të kemi një lëvizje dytë që do të çojë drejt një organizimi më të madh bazuar mbi disa rregulla loja apo marrëveshje për të cilat ju do të kërkoni, sepse po tham që s'kemi kryetar, që nuk njohim as i pjesë, por që thjesht po bëjmë të bashkimi lëm prap njerëzit në mënyrë evazive. Okej, hapi parë shumë i rëndësishëm dhe unë përshëndes. Kjo është më rëndësishme. Hapin e parë se është guxim dhe ajo që bëhet. Por çështja është mbrapa çfarë do të folur njerëzit hapur. Prap në hapin e parë që s'njohim njëri tjetrin. Duhet t'ju thënë njerëzit hapur. Unë nuk jam i qartë, sinqerisht. Për shkak unë jam një nga njerëzit për 30 sa vjet e njoh këtë politikë, që i ka korridoret e saj, korridoret e ngushta, korridoret e gjera, gjithçka. Zoti Tylli mund mos i pëlqejë një emision, por ka shumicë në audiencës, është detyruar të shkojë ta respektoj. Por unë tani nuk po e kuptoj se çfarë konkretisht ju po bëni dhe kurse kuptoj unë që jam. Po çfarë do ndodhi mes dy pjesëve? Çfarë do ndodhi tani? Se e kuptova. Ju keni shkuar tani, ju keni shkuar te Sali Berisha. Jo, as. Do duke sikur nuk keni shkuar. As kam shkuar. Sikur jeni afruar vetëm për çështje parimore. Berisha s'ka artë. Pse nuk pranoni që jeni bashkuar me Berishën dhe nuk jeni një parti? Jo, jo. Një grup parlamentar. Si mund ta bëjnë këtë bashkim interesor? Si mund të bëhet ky bashkim? Një grup parlamentar. Një grup parlamentar pa diskutim që ne jemi, madje jemi më gjerë se sa një grup parlamentar, sepse Trueza e iniciuar prej me, kishte si qëllim bënte bashk të 59 deputetët e opozitës në parlament. Kur unë thash që nuk ka kryetar partije, e për fat keq, nuk kemi as parti, sepse partia është ngërç, kjo është një realitet, cilin ne nuk e mohojmë dot. A do duhet gjem zgjidhje për këtë? Pa diskutim që do duhet gjem zgjidhje edhe për këtë. Por nëse ju na kërkoni që ne ta fillojmë diskutimin me njëri tjetrin, nga çështjet që deri më sot na kanë darë dhe që i kanë palët shumë shumë. Po po, kjo zgjidhje mund të vazhdoj 10 vjetën. Larg, jo nuk do zgjas. 10 vjet në një lul bash aty. 10 vjet të vazhdoj kjo. Tani ne pas vdekjes së vjen zgjidhja. Nuk do të nuk është qëllimi që të zgjas 10 vjet. Ajo që unë kam sugjeruar dhe që kam marrë sigurisht edhe në konsultim me pjesën ndërmuese të kolegëve është që ne ta nisim nga gjërat që na bëjnë bashk. A do duhet shkojmë edhe te gjërat që na ndajnë? Pa diskutim që do shkojmë edhe te gjërat që na ndajnë, sa ko qëllimi është i përbashkët. Qëllimi është që ne të mundim Edi Ramën. Dhe do duhet të shqyrtojmë. Të ndryshe se jamini, ta futim dhe se jamini në bisedë. Do duhet të shqyrtojmë të gjitha opsionet se si është më i mirë organizimi i gjithë opozitës. Kjo gjë ju bashkon. Patjetër. Po. Kjo gjë ju ndan vetëm Sali Berisha ju ndan. Patjetër, ndërkohë që pjesën tjetër mund ta ndaj Gazbardhi. S'ka rëndësi, ju mund ta ndaj. Futet edhe se jamini në bisedë. Pra, ç'është ju ndan juve? E gjia, ndimon me se jamini. Ta kur pra një pjesë mund të ndaj nga Zbardhi, një pjesë mund të ndaj Lurzim Pasha, nuk ka rëndësi. Ne Zoti Bardhi, ta futim dhe se jamini jo që t'jemi të gjithë bashkë. Nëse me lejon, Neritan, vetëm një fjali. Ne nuk kemi bërë bashkë pas një individi. Edhe kjo gjëja që u takua Bardhi Berisha, në fakt nuk është takim Bardhi Berisha. Ne ishim atje 43 deputet, një pjesë e kolegëve mungonin për arsye, sigurisht do të bëhen edhe më shumë në ditët në vijim, pra qëllimi nuk ishin të takoheshin dy individ. Qëllimi ishte që ne të bëheshim bashkë të gjithë si deputet të opozitës për ta nisur me çështjet që na bëjmë bashkë. X 2 vjet përpara bashkë keni qenë?
Kush janë, pa tjetër. Fiks fare, para 2 vjetës pa kemë bashkë. Pa tjetër, pa tjetër. Se jamin, oke. Okay. Pa tjetër, okay. Që ndronë a i problem. Dhe është një çështje që na mban darë edhe sot. Po, pra, po, po. Nuk e kemi nisur me të, e kemi nisur me gjërat që na bëjmë bashkë. Ta futim se jamin. Po, më falë në rritan. Oke, okay. Unë do doja që në fakt ta bëni diskutimin nisur nga një premisë që për mua është fakt. Partia Demokratike është ndarë tashmë në dy parti. Një parti e cila ka emrin Partia Demokratike dhe Vulur, që është Zoti Basha, me një pakicë njerëzish, dhe një parti pjesë tjetër që është e madhe, që drejtohet nga Zoti Berisha, e cila duhet gjejë një emër të ri së shpejti, një identitet. Ky fakt ka ndodhur. Çdo lloj retorike për bashkim, për të bërë edhe të tjerë është humbje kohe, siç ka qenë humbje kohe deri më sot. Ka qenë qartë që në shtator të 2021-shit, më fal 2021-shit, po? Dhe pasaj me devizën që mori Zoti Berisha, që Partia Demokratike u ndat de facto. Dhe unë nuk dua që askush të gënjej veten, dhe ju Zoti Bardhë nuk dua të gënjeni veten. Dhe s'pëlqen shumë citimet, por ka një shprehje që parimi i parë në çdo gjë është mos gënjej veten dhe vetja është njeriu më i thjeshtë për të gënjur. Mos e gënjeni veten. Partia Demokratike është ndar tashmë. Zoti Basha do marri me shumë gjasa emrin dhe vulën. Zoti Berisha ka shumicën e Partisë Demokratike. Çështja është e tillë për juve. Ku do jeni? Do bëni parti të re, apo do i bashkoni parti Zotit Berisha, se me mendoj që me Zotin Basha ju e keni mbyllur. Dhe çdo lloj përpjekje që ju bëni duke gjetur, se keni krijuar dhe të gjithë, Partia Demokratike këtë periudhë ka krijuar dhe një gjuhë të re. Gjuhë bashkimi, një gjuhë politike që kujton Orwellin, ku fjalë që s'kan asnjë kuptimi, përdoren sikur kanë kuptim të madh. Ne do bashkohemi, po do gjej bashkimi, çfarë do të thonë bashkim? O je o nuk je në partinë Zotit Berisha, o e njeh apo nuk e njeh për kryetar. O je pjesë asaj organizate, o nuk je. Ndryshe pasaj mund të jesh parti tjetër, siç është Zoti Meta, ai mund të flasë për të bashkuar në koalicion, apo PDU-ja, apo PBDN-ja. Ata janë parti të veçanta, ata mund të flasin bashkim. Ju keni vetëm një zgjidhje. Parti të re ose me Zotin Berisha. Sa më shpejt që ta bëni këtë zgjidhje, aq më shumë energji do i kurseni vetes, aq më shumë energji do i kurseni dhe Shqipërisë. Sepse Partia Demokratike ishte bashkë gjithë ambientin 2021 dhe humbi zgjedhjet. Mendo se sa puni duhen sot, kështu si është coptuar dhe me gjithë faktorët, duke punuar për ditë për të krijuar si një parti moderne që të mundësh Zotit Rama. Dhe e fundit, se këtë kisha si konstatim, si këshill po të duash, është kjo. Asnjë lloj analize mbi Partinë Demokratike nuk mund të jetë analiza e durr nëse nuk fillon në prill të vitit 2021, kur Partia Demokratike vendosi me unanimitet të plotë si të rizgjedhi Lulzim Bashkën, kryetar të saj, për një mandat të tretë mbas një humbje shkatorruse që demoralizoi gjithë partinë. Ju do i bëni pyetjen. Çfarë parti është kjo që zgjedh një person që e ka çuar nga humbja në humbje për herën e tretë në mënyrë unanime pas edhe kundërshtie? Kur ti jepi përgjigje kësaj pyetje, të gjitha ato gjëra që po ndodhin sot do jenë shumë të qarta. Sepse, sikurse folëm në pjesën e parë për Zotin Rama, sikur po flasim tani, ne nisemi nga ca dogma, sikur Partia Demokratike është një parti e madhe demokratike, ku kanë funksionuar rregullat, ku këto procedurat që ju përmendni, statuse, datat, rregullat, këto kanë qenë një Bibël apo një Kur'an që nuk guxon të njëjtë shkelte. Këto janë të gjitha copa letrash. Çdo kryetar partie, këto copa letra që ju referoni me kaq nga zëllim i ka grisur, as i ka ditur fare, as i ka njohur njëri. Prandaj, thelbi është kjo gjë. Partia Demokratike ka të ardhme, kjo e reja me emrin e ri që duhet marrë ku jeni dhe juve, vetëm nëse modernizohet, vetëm nëse bëhet realisht demokratike, dhe kjo është betejë që duhet bëni ju dhe me Zotin Berisha. Të vini atje, si i ri që jeni, me që e keni kundërshtuar, me që keni pasur një vizion, dhe ti thoni, unë bashkohem me ty nesër, pa qenë me ty, po 1, 2, 3, 4, 5, për të krijuar një parti demokratike. Të tjerat janë humbje kohe për ju, për Zotin Berisha, për opozitën, dhe për të gjithë shqiptarët që duan ose shpresojnë një ndryshim të qeverisjes. Do të bërdi? Absolutisht mund bie dakord me një pjesë të analizës që bën Neritani, pa diskutim, ka nevoj për ndërtuar gjithë bashkë një strategji dhe një projekt të ri politik që e bashkon edhe na bën gjithë dhe bashkë, por sigurisht duke ruajtur se cili prej nesh ato ndasi që janë ndasi, po themi, individualet se cilit, por në këtë moment, Neritan, pa patur mundësi që ne gjejmë njërë gjuhën për çështje që na bëjnë bashkë, ne nuk mund të rinisim nga e para debatin për partin. Kjo do të vështirëson të gjetje në një zgjidhje,
sepse do duhet ta pranojmë. Ne deri në 5 ku ishte, në 5 shtator ne nuk komunikonim me njëri tjetrin. Pra dhe ku shiheshim me një pjesë prej kolegëve me ball për ball me njëri tjetrin, njëri kthente kokën nga njëri nga njëra anë dhe tjetri kthente kokën nga ana tjetër. Unë mendoj që nuk mund të ketë zgjidhje pa patur komunikim. Kemi nisur komunikimin. Po mund të bëj një koment për këtë gjë, dakor? Mund të bëj një koment? Vetëm ka një koment fare, ka një koment fare thjesht. Okej. Jo, dhe vazhdimsi. Shiko, un nuk kam asnjë paragjykimi sikur ti të dalësh dhe të thuash. Un mbështeta zotin Basha sa shkoj mendova, sulmova zotin Berisha sa shkoj mendova. Tani ka vendosur të bëjmë zotin Berisha, duke qenë kundër atij për këtë, për këtë, për këtë, po bëhem për atë për një gjë të caktuar. Dhe ta heqësh fare këtë problemin që ti do të futesh këtë doja kështu dal gadal. Edhe je po edhe sje, ja të flasim. Jo, mendimi im është që ju po bëni, po e menaxhoni që po zgjuheni sikur keni bërë një kthesje 80. Për mua, bjerini drejt, bëni kthesjen 80, nëse është kjo zgjidhja juaj dhe ka përzeheni këtë gjë. Bëni jepni disa arsye, kërkojeni edhe mirë kuptim njerëzve do të më kuptojnë dhe çfarë do të bëni juve. Për shembull, ka filluar Partia Demokratike një proces primare, i cili ka qenë defektos dhe ka qenë fallso në shumicën e vet. Unë mendoj që është një proces i mirë, megjithëse edhe vetë, në fund. Ju mund thoni. A dhe të kërë një mekanizë që primaret nesër të jenë regulli numër një brenda Partisë Demokratike. Që mos të fillosh tash, atëherë ti ke filluar të bësh politikë, atëherë ti ke filluar të flasësh. Dhe për më tepër, po flet dhe po kërkon diçka që gjithë shqiptarët do të simpatizojnë dhe do të mbështesin. Jam i bindur që zoti Berisha do të tolerojë, do të japi dhe këtë hapësirë. Pra, kurse këto që thoni juve, ne po flasim, po gjejmë gjuhën, po se ne të nuk kemi fonë, po se të mi kuptomi, është ajo gjuha e druin, që sot asgjë dhe vetëm i anashkalon dhe i shmangat problemet thelbësore. Ju keni shumë kundërshtim me zotin Berisha. Partia Demokratike është në krizë. Nëse ju do vini atje bëni mirë vini, por ikni dhe përforconi disa tipare bazë të një partie moderne, për të bërë parti moderne. Ikni, merrni me primaret, merrni me financimin, merrni me sekretarët si zgjidhen, si nuk zgjidhen. Propozoni një reformë, propozoni një platformë dhe ecni përpara. Kurse humbisni kohën se po e përsisni 100 herë. Me fjalë të përgjithshme të flasim, të takohemi, se duhet bashkohemi, se bashkimi, se duhet të rrezojmë Ramën, të gjithë duhet të rrezojmë Ramën, dhe unë, zoti Rakipi dhe zoti Shkullaku. Po kjo është dëshirë. Plani nuk është kjo, është që ti të bësh një parti e cila të rreqë njerëzit, marrësh votën time, se ti s'rrezon dot as ti, as zoti Berisha, edhe zoti Basha, po ti me ju s'rrezoni Ramën, po të morë votën time. Dhe unë po them, nuk e merrni votën time kështu siç po silleni, se ne kërkojmë kemi një tjetër aspirat për Partinë Demokratike. Kemi tjetër aspirat për demokracinë. Ose përqafoni këtë flamur ju. Me që po shkoni atje me një themi me një kaos të tillë, o edhe një herë, mos humni kohë. Mbylleni këtë kapitull sepse është vërtet humbje kohë. Un komunikimin edhe diskutimin nuk e konsideroj asnjëherë humbje kohe, e përsëris në gjykimin tim gjithmonë zgjidhjet kanë ardhur duke komunikuar, pra duke mos shkuar me një zgjidhje që kështu e mendoj unë, kjo është më e mira, edhe o bëhet kjo o gjëja prishet. E mendoj pak ndryshe nga tineri tan, që në një parti ti nuk shkon tek një individ. Sigurisht që do duhet bëjmë bashkë më shumë se sa individi, dhe pa diskutim që këtu nuk bëhet fjalë as për fatin tim personal politik, apo të kolegëve që kanë të njëjtin mendim me mua. E përsëris, e kemi nisur nga çështjet që na bëjnë bashkë, jam i bindur që do t'japin rezultatet e duhura së paku për të filluar për ta bërë opozitën funksionale. Gjermë sot nuk kemi qënë opozitë funksionale dhe këtu po bëj edhe një, po themi, po mbaj edhe një qëndrim. Ne nuk, do duhet marim një vendim që ne nuk dalim më në për studio televizive për të folur për debate dhe për zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Kemi dy vite që jemi peng i këti debati pa përmbushur misionin ton. Të fillojmë të përmbushim misionin ton si opozitar, të fillojmë një herë nga aja e detyrës dhe përgjegjësisë që kemi, të flasim për hallet edhe problemet e qytetarëve, sepse pa shkuar te ky skenar ne nuk mund të ndërtojmë një alternativë. Unë e kam konceptin tim se kush do ishte më e mira për alternativën opozitare për zgjedhjet e 2025-s. Por ne në këtë moment që flasim unë nuk mund të flas sot për alternativë, nuk mund të flas sot për parime kur ne nuk kemi akoma një opozitë funksionale. Ne shkojmë në parlament në dy vite nëritan dhe më shumë debat kemi bërë me njëri tjetin sa kemi bërë me qeverin. Edhe ku ka pasur çështje që na kanë bërë bashkë,
Po themi, beteja me njëri tjetrin nuk na ka lejuar që ta bëjmë ashtu siç duhet betejën opozitare. Ta nisim nga kjo, fillojmë dhe ta bëjmë opozitën funksionale, fillojmë të unifikohemi për çështje që gjithë bijem në një mendje, madje edhe Zoti Basha bie në një mendje dhe unë nuk e kuptoj pse nuk e përqafon, po themi këtë ide që apo këtë zgjidhje që është ofruar dhe pastaj diskutojmë edhe çështje tjera se si opozita kthehet në alternativë qeverisëse. Po momenti që flasin, unë nuk mund të flas për alternativën kur e përsëris sot opozita nuk është funksionale. E kam thënë në një studio tjetër. E di sa kona duheshe ne për të mbledhur firmat për një komision hetimor, ka 62 deputet opozita në parlament. Për në mbledh 35 firmat, se nuk i kontrolonte, po themi asnjë grupim brënda grupit parlamentar, na duheshe një muaj të shkonim se cilit koleg nga mbrapa për ngritur një komision hetimor. Pra ta nisim nga këto gjërat dhe sigurisht e përsëris me pjesën, me një pjesë të gjërave që parashtrove, unë bie dakord. Por nuk mund ta nisësh nga problemet më të vështira, ata që secili prej nesh ka një zgjidhje në kokën e vet edhe një qëndrim të caktuar, pa patur mundësi për të komunikuar, për të folur, e përsëris duke nisur nga gjërat që na bëjnë bashk. Kemi bërë një mbledhje, ka patur disa çështje që na kanë bërë bashk dhe që në fakt nuk janë shqetësime të opozitës, janë shqetësime të qytetarëve. Të fillojmë dhe të merremi me shqetësimet dhe me hallet e qytetarëve, sepse kanë nevojë ta kenë opozitën funksionale dhe si garanci që i mbron të drejtat e lirit e tyre, dhe më pas të fillojmë dhe të ti paraqitemi si alternativë qytetarëve, duke gjetur edhe zgjidhje se si, po themi, organizohemi si opozitë, si parti, apo çfarë do emri t'i vëmë. Po mirë, juve ullin një tavolin dhe për balke një Sali Berishën, Flamur Nokën, të janë deputet që ju i keni përjashtuar nga grupi. Janë përjashtuar. Tani si bashkohet, do të rishin nga vendimi i përjashtimit? Ai takim nuk ishte vetëm takim i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, siç e kam njoftuar publikisht, po e përsërisë dhe këtu, ai ishte një takim i deputetëve të Partisë Demokratike dhe Aleancës për Ndryshim. Pra të çdo deputeti opozitar pa përjashtuar asnjë prej atyre që kanë dalë nga lista e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 2021-shit. Kishte një qëllim dhe një objektiv, ndërtonim një agendë opozitare parlamentare në nisje të sesionit, përcaktonim ku shishim prioritetet e opozitës. Sa gjatë do jetë koha, sepse ti merë një kodë gjatë përgjigje, ti më fole mua për procedurë, unë po të flasë për një akt politik. Unë kam besimin e plot që ku ka vullnet politik, për gjetur zgjidhje politike, çështjet procedurale, ai e regjistruar, për shembull, po t'jap një shembullun. Një koleg i caktuar, edhe pse është deputet i Partisë Demokratike, është regjistruar formalisht në grupin që drejton Fatmir Mediu apo që drejton zonja Mesila Doda. Askush nuk ja ka hequr statusin, edhe pse është regjistruar formalisht në atë grup që është deputet i Partisë Demokratike. Jo, sepse kjo është procedurë, pra gjëja më e thjeshtë për të zgjidhur. Atëherë e kalojmë pra, nuk do të jemi deputet kjo... përjashtuar. Do jem pjesë e grupit, pra. Kanë qenë në grup, kanë qenë në mbledhje. Këto janë veprimet, pra. Ju sigurisht, a mund të them diçka? Ka patur, për shembull, zoti Berisha apo ta dëgjoj edhe në deklaratën që vurin sikron ylli, tha me përjashtim të zotit Basha dhe zotit Alibejaj. Pra përjashtojnë nga mundësia për të ulur në tres 2 deputet nga 59. Do të bëhet këtë si kundër nga një pjesë tjetër e kolegëve mund thonë nuk ulemi me këta që janë të përjashtuar. Zgjedhja që bëra unë ishte që nuk ka rëndësi statusi që ka secili prej nesh brënda kuvendit të Shqipërisë, pra institucionit publik, ne të 59 jemi deputet Partisë Demokratike dhe të Aleancës për Ndryshim, dhe të 59 do duhet të ftohen në këtë mbledhje, pra do duhet të thirren në këtë mbledhje. Dhe kanë qënë të thirur 59 deputet, pa përjashtuar asnjë deputet, pavarësisht nga mënyra se si formalisht janë regjistruar në kuvend. Për sa i përket vendimeve, dhe thash, është çështje procedure. Ku ka vullnet për gjetur zgjidhje politike për çështje politike,
pa diskutim çështjet e procedurës janë gjëja më e thjeshtë për të zgjidhur, më beso. S'është unë e kthej prapë atje ku nisën fillim, domethënë se kjo na lehtëson edhe diskutimin, por ndoshta edhe veprimin tuaj që keni ndërmarrë. Ça do thosha me këtë? Ne për shumë të diskutimin kemi bërë dhe përpara. Shpesh herë për shembull kemi 2 vite që i bëjmë të. Jo, ne këtu në studio them shpesh na dukej Alibeaj qesharak, qeshnim. Qeshnim fakt. Nuk qeshnim se pa i impostohej dhe thoshte un jam dhe ndihem kryetari i Partisë Demokratike etj etj. Vuri dhe disa sinkrone ylli të Bashës. Dhe tu na qeshet më. Atje s'qeshet atje. Jo, na vuri disa sinkrone të Bashës, si tha un kam trashëguar një parti të një njeriu të vetëm që këtu, që kur e ka trashëguar, ky e ka ditur. Po se e ka trashëguar pra, nuk e ka fituar. Dhe këtu ne busqeshëm sallë, ndërkohë që dëgjonim ato sinkronet. Këto busqeshe nuk vinë sepse ne jemi cinik apo duam të tallemi me personazhe të tilla. Kjo vjen për shkak sepse ne gjykonim atëherë që këto personazhe gabimin e tyre e kishin që mendonin që procedura, struktura, sigla, vula, himni kombëtar po duash, përcaktonin se kush është opozita. Ne themi që atë përcaktojnë numrat. Prandaj them unë që nuk duhet të ketë asnjë kompleks për të pranuar që 500.000 apo 400.000 apo sa kishte vota i kishte Sali Berisha. Nuk mundet një pjesë tjetër, me gjithë respektin për integritetin e secilit, identitetin, të ta quaj veten përfaqësuesin zyrtar të opozitës se ka një vul që ja ka lënë Oteri. Apo ky Jemin Gjana bëri një vul tjetër. Prodhoi një vul tjetër se vulën e kishte sekretari që ishte tiun atko, që kishte. Të vazhdoj ta kemë që ra fjalë. Po. Po, Jemini ka vula në këtë rast nuk ka masiv vlerë. Berisha bëri vul, ti bëre vul. Po, kemi 3 vula, kemi vul. Parti, pra ky është problemi. Puna është që partin për mua e krijoi numrat. Dhe në qoftë se nuk kuptojmë të dhe të heqim kompleksin, që pavarësisht, përmendi Andi, emrat e deputetëve përjashtuar, nuk ka më të përjashtuar se ne e pam që në 2 vjet, përjashtimi, diferencimi, segregimi, etj., na çon në situatë që ne të gjithë e thoshim, "Ore, o do shkoni ke vullneti i demokratëve të gjithë, sigurisht duke ruajtur secili identitetin e vet dhe garancitë e veta për atë çka përfaqëson." Dhe pyetja ime prapë tu konsiston, pra, që do ta heqim këtë kompleksin që i qytë dhe njëritani gjutë drunjë, pra, ore, shumica është aty, demokratët duhet bashkohen aty, hajde se cilit kryoj mekanizmat, që nesër jam dakord, që kjo është hapi parë, jam shumë dakord në ju, që nesër kur të bëhet hapi dytë, ne dhe publiku dhe qytetarët kenë garancinë që hapi dytë nuk do të çojë prapë ndarje, po hapi dytë do krijojë rregulla loje ku të votohet dhe për kryetar dhe për struktura të reja dhe për drejtues degësh etj etj. Por po nuk u bë kjo mbi premisën e respektimit të votës shumicës demokrate, për mua është gabim. Nuk bëhet nga lart, duhet bërë duke respektuar atë nga poshtë. Kjo vetëm duhet thënë, se ju këtë po bëni, po duhet thënë. Sepse zoti Bardhi vjen një kohë, nëse vazhdojnë gjërat kështu, dhe nuk kemi opozitë vërtet. Nuk kemi... Jo, po ikën koha se. Ikën koha dhe nuk bëhet në fakt, nuk bëhet opozitë. Dhe dilet pastaj, bëhet... Pash një gjë unë aty, kure pash, dije ose par dije, këshin bërë një libër. Se opozitët tani duhet forcëre, të thotë që janë vjetur votat e gjitha, të dalë të bëj të gjej të gjitha mekanizmat për të shkatruar atë që ka vjedhur votat. Po jo bën libër tani ti. Librin mund ta bëj unë me shkullakun. Ja, marr unë tani. Ja, se denoncimi. Po denoncim, po s'është mënyrë denoncimi ai propozitën tani. Është për tuaj. Del tani unë mblodh aty për tuajt. Për tuajt e din që vjen votat tuaj. E di. Budallai nuk janë. Ka nuk e di për shkak të ambasadorit që iku. Por nuk e vjen. Sa jo ashtu do që të donte që ti. Nuk na vjen. Tani unë mblodhën këta këtu, edhe than ja kur keni librin. Lexoni librin dhe e di kujt jete atë librin. Na vjen e keqja nga libra. Jo, më dakord. Po e di kur është atë libër ti, njerëz që s'kan lexuar asnjë libër. Po në rregull, pra prandaj them që nuk na vjen e keq. Bile këta që e morën këtë libër tani e kishin prerë të parë, ore, libri i parë i tyre. Dakor, po dakor. Dhe tani ky libër tani u tregon këtyre që ja si jam vjedhur zgjidhje. Po pse kështu do të zgjidhet dalë të Shqipërisë? Se na çove. Që ju, jo, e shova te libri. Për të thënë sa pak serioze bëhet puna kur këta fillojnë këtë, jo do bashkohemi, po do bashkohemi nesër, po pas nesër, po kjo kështu, po pra zoti Bardhi, çështja është që këta janë bashkuar. Çështja është jeni bashkuar. Kjo duhet thënë. Duhet thënë dhe e dyta është çfarë garanci jep ky bashkim që zërat brenda Partisë Demokratike, duke filluar nga zoti Bardhi parë, me radhë individ të tjerë, nesër të kenë mundësinë që në një parti të reformuar, të hapur etj etj,
të garojnë në kushtet barabarta dhe të kenë pjesën e tyre të aksioneve në këtë organizatë. Se ky ka qenë problemi i Partisë Demokratike. Dobre. Që mos bëhet si Partia Socialiste që vendosë njëri i vetëm. Atë nëse ka rregulla loje, a do luftonin që në hapin e dytë paktën diçka të ndryshojë. Tani, jo, këtë kishe unë, që thashë, nuk e kuptoj. Se do më thënë, s'ka opozitë, duke qëndruar në këtë front dhe në këtë lloj pozicioni, as mish, as peshk, ne nuk kemi opozitë. Shqipëria nuk ka opozitë. Dhe ikën tani, lideri ikën nesër. Lideri nesër niset. Një javë, OKB, ku do vi ai, pastaj mbaron OKB, ikën në vend tjetër. Ai është bërë lider ndërkombëtar, se nuk ka lidhje fare këtu. Nuk ka asnjë punë, s'ka as opozitë. Këtu del aty. Në më punë këtu ka shumë ai, po kemi është funë bën tani vetëm ja protestë ishte pra, protesta që bën opozita ishte protesta që bëri Paloka dije që nuk kishte vend në stadium. Nuk kishte bilet. Si a kishte lënë këtu blinde bilet. Pra, po ima sa ai. Ta them në mënyrë metaforike. Po Paloka është miku im, e kupton. Okej. Okay. Por e them në mënyrë metaforike. Nuk ka opozitë organizuar zotëri. Exact. Dhe kjo për gjithë arsyet. Është dhe një pyetje tjetër. Dakor, zoti Bardhi për të. Prandaj kemi punar si do ta organizojmë? Si do ta bëni këtë punë tani? Exact, pra. Prandaj kemi në studion tonë nuk do ta bëni më jo, po thonin që do ta bëjmë. Prandaj kemi nisur këtë proces, po e përsëris për të 10-ën herë. E kemi nisur nga çështjet që nuk kanë debat, që na bëjnë bashk për të ushtrirë tek çështje të tjera, të cilat deri tani na kam bajtur të ndarë. Unë jam i sigur që nëse ne e bëjmë opozitën funksionale, ekziston vullneti politik për gjetur zgjidhje, janë gjitha shanset dhe mundësit për të pasur një organizim tërësor të opozitës e për ta shndruar atë në alternativ qeverisëse. Po ta nisi nga aja, se kë ka ishën problemi jo, ne kemi diskutuar gjithmonë për çështjet ku jemi njëri në një cep të botës edhe tjetri në cepin tjetër të botës. Në njëri rinte të cepi vetë, edhe lëshon të zë dhe thoshte ky është qëndrimi im, tjetrin nga cepi tjetër i botës, pa e parë sy këtë tjetrin, thoshte kjo është zgjidhja ime, po të pëlqeu mirë, po të pëlqeu rri aty te cepi ku je. Kemi dal nga cepat, jemi ulur në një tryezë gjithë bashk, e kemi nisur me agendën parlamentare, gjejë rastin përsëris edhe një herë ftesën për secilin prej kolegëve, pra për 59 kolegëve që e ndjejnë veten opozitar, me zorë dikush në tryezë opozitare sigurisht që nuk i merr, por janë të ftuar, cili do prej kolegëve që e ndjejnë veten edhe Luli Basha ne po e ftonte tani opozitar, po zoti Basha është deputet i opozitës dhe do duhet t'i rikthehet, ja kam thënë disa herë publikisht po e përsëris, do duhet t'i rikthehet misioni i tij si opozitar. Për shembull, unë e kam kjo është retorik, më pse që zoti Basha është retorik? Po bashk, po bashk ishin para 2 vjetësh. Po bashk ishin gjithë. Po edhe para disa muajsh. Bashk ishin. Po dakor pra. Jo, jo, bashk ishin gjithë pra, Berisha, Basha. Dakor. Gjithë bashk. Po tani un dat për një çështje. Tani meqense jemi ndar, të mos e ftojmë zotin Basha, un mendoj. Po janë ndar, mos se ai se Amini e tha qartësisht, do duhet ftojmë. Se Amini ishte pak larg dhe e tha shumë qartë. Ja këto janë ndar tani, po se ti tani, hajde bëjmë thirrje Bashës. Dhe Alibeut që të kthehet prapa aty. Dhe të bëni këto janë, pastaj pralla me mbretër. Në tryezën e deputetëve të opozitës, po them unë, unë s'kam tagër të ftoj askënd askund. Po flas si kryetari i grupit parlamentar, kam iniciuar thirrjen e mbledhjes të 59 deputetëve, çdo deputet i opozitës se ka për detyrë në gjykimin tim për të unifikuar qendrimin, se thotë unë kam shkarkuar zotin Bardhi, do të flasim në takim. Po mi më... Si mund të dhe në takim ti shkarkuar nga zoti... Po mi më zoti Basha mund të shkarkuar... Po ne, ne pra... Ti shkarkoj zoti Ylli tani redaktorin dhe ta thrasë redaktorin mbledhje. Po, po zoti Ylli e ka atë kompetencë për shkarkuar. Ne përndaj po themi që është e gjithë të rikjo. Pa e patur këtë kompetencë, sepse nga kryetari grupit, mua më shkarkojnë vetëm kolegët e mi brënda grupit parlamentar. Prandaj themi që është e gjithë të rikjo, sepse janë tre këshilla kontar, janë tre kryesi, janë tre sekretarë të përgjithshëm, janë dy kryetarë. E zgjidhim dot atë. Tani ne kemi. Këtu nuk e zgjidh dot. Ti tash i fua. Të mbledhim 43 veta. Ja ta them unë. Jo, shkojmë 59 them unë. Po mi 59 dhe ne kemi caktosh ti kush do flasi i pari, i dytë, i pesti, si do mbledhen firmat për të bënë një grup. Ne kemi dy vite
2 vite pra, që përpiqemi të gjejmë zgjidhje për atë çështje që ti thua. Tashi ka ngelur dhe kemi qëndruar, peng i atyre çështjeve. Ka ngelur dhe një vit. Propozimi im është të dalim jashtë atyre, e kam thënë, nuk po them. Në gjëre bën shumë logjik kjo. Bëhet me magji. Pra vendosen sot jeshim gjithë. Jam u bë 43 u bën bash, nuk kishim bërë për 2 vitesh. Ndoshta mbledhjen e mërkurës që un kam rithirur, mund bëjmë 50. Ndoshta mbas 2 mbledhjeve bëhemi 59. Pra të vinë sot i bash atje. Po të vi kushdo, më po se cili pra, po nuk vjen pra. Nga deputet. Po shkoj humbur kot. Po mos vi, nëse zoti Bash ka hequr. Atje flasin për dorë nga misioni. Nga misioni i qendrit opozitar, garantojnë do bëjmë më shumë se 43. Atje flas. Baje shënim. Do të bëhen më shumë se sa 43, sepse nuk mund pranoj askush që të qëndroj jashtë misionit ti si opozitar. Problemi është si kjo 43-shja do shkojnë në bazë. Pra sa merë nga kjo partia që ka bashkë? Ore, ne të shkojmë njërë në parlament gjithë bashkë, njërë tim thua të shkojmë bazë gjithë bashkë. Ne shkojmë parlament dhe ajmë me njëri tjetrin, të ndërpresim njërë këtë, që të kemi mundësi pastaj gjithë bashkë edhe më shumë se sa gjithë bashkë, se nuk mjaftojmë asë ne gjithë bashkë, të shkojmë bazë edhe të organizojmë. Po ta nisim nga kjo. Radhën e fjalimeve në kuvënd? Se kemi, jo më jo, do të caktojmë atë gjithë, kemi ngritur tre... Tre komisione hetimore. Kemi përcaktuar si prioritet reformën zgjedhore. A folëm këtu për zgjedhjet e lira dhe ndeshme e përmendi Yllia, është prioritet ky opozitës? Ti tash i thua reformën zgjedhore. Ti thua reformën zgjedhore dhe të mbledhemi të gjithë bashkë, pra janë disa parti atje. Po. E disa deputet, patjetër. Edhe disa këndvështrime. Patjetër. Po zgjedhë një parti hyn, nuk hyn gjitha këto të tjerë. Se sy një parti. Po një proces sepse bashkë me ty, Lulzim Basha, ra dakord që mërvesën e 5 qershorit që ishte për tyrë me koalicionën zgjedhje, para 2 vitesh, ta rrëzonte në parlament. Lulzim Basha era dakord. Ai më era dakord për bushku të ambasadës amerikane, era dakord firmosët. Por si ishte kjo pjesë e marrëveshjes? Po si ishte pra? Pra Edi Rama marrëveshja për tyrën zgjedhje. Edi Rama e prishi. Po, me një dhe ju nuk e kundërshtuat fare. Patjetër që e po nuk e kundërshtuat. Patjetër që e kundërshtuat fare. Ai bëri atë. Rrëdhoja ishte që humbo zgjedhjet. Një nga. Patjetër, po jam dakord. Po jam dakord. Tash ti thua, themi përsëri shkojmë kështu grupimet ndryshme dhe tym zgjedhje. Jo, unë po them të shkojmë një grupim, po unifikojmë që po ta të jam në ndryrje fundit. Ta tentojmë. Na lini ta tentojmë. Nëse është se jam në lidhje, po e humbë. E fundit. Jam. Ndoshta unë po e teproj, po edhe një herë duhet ajo analiza që propozoi Parti është analizë statike. Domethënë gjithë përpjekja e drejtanishme është që ti bashkon gjëra siç ishin. Si një vazo që thyhet dhe hakin deri copa të bëj vazën. Fazja e shtyrë ka marrë fund. Partia Demokratike duhet të eci përpara, duhet të rishpiki vetvete, duhet të krijohet një parti tjetër. Kjo logjika që po bashkuam ne bashk, do të arrëzojmë Edi Ramën pa ndryshuar asgjë, nuk funksionon. Edhe zoti Basha di me juve. Jam dakord me ty për atë. Mbarova, mbarova. Okay. E para, yes. E dyta, aksioni opozitar që ti e vlerëson aq shumë, është shumë i kufizuar. Nuk është ky problemi i Partisë Demokratike se nuk ka mjaftueshëm numra në parlament. Nuk i ka. Ka 78 deputet, zoti Rama bën çfarë të dojë. Roli parlamentari PD-s është shumë i kufizuar. PD-ja duhet të modernizohet, duhet të kthehet tek njerëzit, duhet të sjellë figura të reja, ide të reja që të ngjalli mbështetje në publik, sepse njerëzit, madje edhe elektorati PD-s janë të zhgënjur. Gjithë kjo që thoni juve të bashkohemi, se po u bashkove ti me, po themu me zotin Dash Sule, me zotin Berisha, urzua Rama. Jo, jo, po sigur sot ti të gjithë. Un jam 100, vetëm një fjali. Jam 100% me gjithçka ti po thua. Edhe sigur, për nevojën që ka PD-ja. Edhe një për një. Edhe sigur ju tjeni me i dhomë, të gjithë bashkë. Të hani, të pini, të rini, të flisni, të luani, të i qeshni, të përqafoni. Ju jeni edhe më mbra pas e 2021-shi. Për ndaj po them, sa ti harqoni kohën kohë me këto përqedurat bashkomi, të gjejmë, të flasim, të komunikojmë, prajnohemi gjëra si politikanë të vërtet. Unë jam me PD-n, që është Berisha me këta, dhe do rëpikjem të modernizoj. Punoni me Berishën me tim të modernizoj, po e se bëni. Sigur të mos bemi, jo ke shumë të drejtë, edhe unë mendoj 1000% këshu si ty, por ndoshta ne nuk duhet bërë me katolikë se papa. Ndoshta këta ka i duen, mo. Jo, jo, një... Saliu të mbaj atë që ka atje, me flamurin me gjithë ta, këtë ta të venë atje të bënë disa deputet për se zërë nazë, se me rrë bashkë në zbërë dhe një do të deputetër. Po të ishte për... Këta janë të qartë. Po të ishte për... Kjo se... Se duket si kur këtë po e kërkojmë ne, Allah e, nuk na duhet ne, po tishtë për të bërë. Ne kërkojmë, se është nga duhet. Po ne na duhet për, se s'ka opozit. Po që të bëjmë në të një kështë duhet ta? I duhet Shqipërisë, pas një diskutim. Unë bje 100% dakord me gjithë shka ti the se si do duhet jetë PD-ja.
absolutisht bie 100% dakord. Por, si kundër ti do duhet biesh dakord me mua, që kjo nuk varet nga mua. Ajo që unë kam bërë, është një gjë që e kam unë në dorë. Varet nga doktori jo. Dhe të vetme një gjë që unë kam në dorë, të unifikoj që qëndrimi e opozitës në parlament, e kam bërë në ritan, që të realizohet ajo që ti më thua që e përsëris, bie 100% dakord, duhet një dakordsi më e madhe se sa pëlqimi i Gazmend Barit. Po të ishte për pëlqimin e Gazmend Barit, jesh i sigurt që kjo gjë do ishte zgjidhur përpara një viti. Por unë si politikan kam një detyrë, ku shikoj që gjërat nuk po funksionojnë, ku shikoj që gjërat nuk po shkojnë mirë, ato që kam unë në dorë do duhet ta vë në funksion të bërjes gjës më mirë. Dhe unë këtë kam bërë. Si kryetari grupit parlamentar të PD-s, kam përgjegjësim për të unifikuar deputetët dhe po e bëj këtë. E kam nisur nga kjo. Ato duhet ne të flasim dhe të bëjmë pikërisht atë që ti po thua, në gjykimin tim po, po doja do duhet jetë hapur për shoqërinë, do duhet ketë figura të reja, e kam thënë dhe më parë, nuk do duhet presim që shoqëria me atë emancipim që ka të vitë kjo PD-ja që jemi ne, po partia do duhet shkoj tek ajo që kërkon shoqëria, po të gjitha këto nuk janë dorën time në ritan. Unë do bëj pa diskutim pjesën time, po që kjo që ti thua të realizohet dhe që është e drejt dhe do duhet realizohet, a i është qëllimi dhe vetëm ashtu e mundim Edi Ramën, pra nuk bëhet fjalë tu për bashkim mekanik, se e tha Andi, ne të bashkuar ishim 2021-in. Pa diskutim, ndodhën gjithë ato që ndodhën me masakrën, me ndryshimet e kodit zgjedhor në mënyrë të njëanshme, me gjitha problemet që kishin zgjedhjet, por nuk e mundëm dot Edi Ramën. Diferenca ishte diku te 30 ca mijë vota, nuk e mundëm dot. Ja, një nga njerëzit më të rëndësishëm kur ishit të bashkuar, nuk po ta them emrin se Macron gjithmonë them. Thot që pa kërkojnë të falur këta njerëz tu. Falë tyre opozita, edhe tjera, domethënë nuk është nga përkërku fare, se që problemi është në debatet mes Neritanit dhe Gazit, qëllimin të dytë të njëjtë e kanë, dhe me ne që flasim tu, pra një opozit, në alternativë, tjere, tjere. Ne më duke se këtu ndryshojmë nga strategjia. Zoti Barri thotë që do ndjekë strategjinë në fillim komunikim afrim, dhe në një fazë tjetër diskutim për gjëra që do duan zgjidhje, se ne kërkojmë zgjidhje, më kush do të drejtojë Partinë Demokratike? A do të ketë Gara, do të jetë Sali Berisha kandidat për kryeministër? A do të jetë Gaz Bardhi kandidat për kryetar të Partisë Demokratike apo kandidat për kryeministër? A do ketë dikush tjetër të drejtën ose mundësinë që të kandidojë apo kjo gjë është mbyllur dhe mbas 2025 flitet? Pra, ti po thua, këto janë çështjet që ne duam. Zoti Barri thotë që ne fillimisht paka shumë krijojmë këtë hap, pastaj do diskutojmë do të. Paka shumë zoti. O ti isha unë, si Zoti Bardhi do ta kisha që më njëherë. Vetë ndoshta duhet të bëj. Kam përgjegjësinë dhe të njerëzve dhe të tjerë etj. Por do thosha që gabimi më i madh që ne bëm në këto 2 vjet është që morëm mend e Zotit Basha dhe përjashtuam nga grupi parlamentar Sali Berishën, gjë e cila na çoi në çarjen e partisë në 2 pjesë. Kjo për ky përjashtim dhe ky flamur i euroatlantizmit që s'ngeli njëri pa evalvitur në atë parti në emër të vulës, unë na çoj që Sali Berisha mori gjysmë milioni vota, pra gjysmë milion shqiptar as nuk janë ndjehur fare për euroatlantizmin, sepse ishte euroatlantizëm thonjza. Pra, ku na çoj kjo gjë? Na çoj ndarje. Si përfunduan votat e demokratëve? 500 mijë andej, 100 mijë këtej. Atëre, kjo gjë të rriqet. Mbrapsht, siç të rriqet mbrapsht përjashtimi atyre emrave që tha Andi, etj. Dhe tu kemi një grup parlamentar i cili do hapi diskutimet për Partinë Demokratike nesër, ku do diskutohen gjitha, edhe e drejta e pjesës që u largua dhe që tani është aty, që sa pjesë do kenë kryesi, sa pjesë do kenë këshillë kombëtar, sa pjesë do kenë lista të deputetëve, sa të drejtë kanë për të garuar për para 2025-s, qoftë për kryetar, qoftë për kandidat për kryeministër. Pra këto duhet trajtuar që fillim, po këto komunikimi për mua do ishte faza e parë, jam dakord me Bardhin, por brenda këtij komunikimi duhen pranuar edhe ca gjëra si këto që pra, në fund na tregun që janë gabime. Pra shkollaku thotë janë gabime. Bardhi, strategjia që duhet zgjidhur duhet jetë e tillë që të përgjigjemi për të pranuar ato që janë bërë. Të pranojnë ato që janë bërë dhe të përgjigjet të realiteteve të kohës. Shqipëria të ketë opozitë.
Po që të, për këtë, jo, për këtë këm gulli se jamini, për këtë po flasim të gjithë këtu, ose për ndryshe ka e shë ajo rruga të si të shkretira e tartarve, të Dino Buzatit, që u mblodhën ata atje, të kështjela, prisin armikun, njeri u verbua, dy, tre vdikin, pasta njeri binte këte, tjetëri ande, dhe isa... Në armiku në kemi, në s'kemi... Ku e erdi armiku, ata s'ishin, kishin vdekur, pjesa tërmuse, këta ka nikë për para. Disa ishin verbuar, dhe armiku erdi, dhe s'gjeti njeri. Armiku ashtu. A i sa vjen dhe, nda i znotat asgjit tjetër, në asgjit tjetër, edhe a i s'ka asgjit qëtësim, armiku s'ka asgjit, po flasin mirë metaforik, asgjit qëtësim, tani, pse ta ketë? Kemi në një që ta themi se ky është një proces tani, që o do jetë një proces si të shkretirit e tartarve si shtam, o do jetë një proces si do zgjidhet. Po ndoshta edhe kaq do të zgjidhet më, edhe pjesa që keni vajtur ju tani. Aty ri doktori me ato që kanë bërë. Kemi askund, ne kemi. Si keni vajtur, që nuk keni vajtur akoma. Askund, jo. Dakor. Po që do vinë. Dhe ne po jemi tele... ulur për ta nisur e përsëris me çështjet që na bëjnë bashkë. Bashkë. Pastaj nëse sugjerimi është që ne të vazhdojmë që ndërën dhe 2 vite peng, pra të opozita në 2 vite, bijem dakord, besoj gjithë bashkë nuk ka qenë funksionale, apo jo? Jo. Se thjesht fakti që ne shkojmë parlament edhe hajmë me njëri, tjetër do të thotë që opozita nuk ka qenë funksionale. Pra në qoftë se sugjerimi është që ne të vazhdojmë edhe të mbajmë peng funksionimin e opozitës me të njëjta debate që nuk kemi gjetur zgjidhje për 2 vite, strategjia ime, propozimi edhe qasja ka qenë ndryshe. Qasja është tulemi një herë për çështjet që s'na bëjnë, apo s'kemi asnjë qëndrim të ndryshëm, dhe të shkojmë dhe të çështjet që në ndajnë me të vetmin objektiv, atë që tha Neri Tani, jo për të bërë atë që më sugjeron Mandi, që hajde tani në ndajmë këtë pjesën tani, sa përqind do marrë unë, sa përqind do marrë është ti, sa përqind, se kjo nuk është... Një hap të dytë si garanci për organizim, se nuk është pjesa vetëm ke ju. Aty mund të ketë organizimi do të jetë me një aty mund të ketë individ, aty mund të ketë individ pa lën duke lënë me një. Që mendojnë ndryshe? Patjetër, duke lënë me një. Ata duan si do ta mbronin mendimin ndryshe parti. Individin, po themi apo personat. Mendimin ndryshe si do e mbrosh parti. Patjetër, duke ruajt secili individualitetin e vet, duke pas dhe duke ndërtuar vendimarrje patjetër. Po, duke ndërtuar një strategji që e bën po nuk pati pjesë në vendimarrje. Opozita ka mendimin. Rrezojnë në ramën pastaj më thot dikush. Me dy komisione hetimore, bën dy sikur. Mënyra se si ushtrua nuk lidhet me atë, lidhet me faktin që qytetarët do duhet ndjenjë që ne fillojmë dhe flasim për shqetësimet e tyre. Po e përsëri s'kam 2 vjet, vi këtu një herë në muaj, sa herë më fton ti? Jo, në rregull, po një herë ku më ke ftuar për të folur për qeverin. Asnjëherë. Po asnjëherë sepse ju jus... për fajin ton jo ku keni kohë ju të merrni me qeverin? Nuk po ta vë fajin ty, për fajin ton po them. Në 2 vite kam marrë në këtë studio, një herë në muaj, një herë në 2 muaj, sa herë jam ftuar dhe kam folur vetëm për PD-n. Tani un po them, ta lejmë një herë të konfliktin ton edhe të folurit për vetet edhe hallet tona brenda partisë, të fillojmë të flasim për qytetarët. Kjo është rruga që kemi zgjedhur, ta fillojmë, ta testojmë dhe sigurisht shkojmë edhe te zgjidhjet që janë maksimale e përsëris që është ajo zgjidhje që tha Neri Tani për ta bërë partinë më të fortë, më të hapur. Tela shkurt dhe konkludojmë shoqëria. Ke. Pyetja shumë të shkurtra për të pranë. Tuam tepër mbi do përgjigje shkurt dhe bardhë për fare. Ja se na zgjidhën mes natës. Po. Erdhi. Juve kanë erdhi mes natës. Juve keni postën e numrit 2 në parti, themi zyrtarisht, ose keni pasur gjithmonë postën numër 2. Juve keni ambicie për postin numër 1 të një partie? Jo, në këtë moment kam jo. Them në metamorfozën, diagramën tonë e njëtë, pra ti synon... Pa tjetër, si ti do që angazhohet në pra, një ti, organizatë caktuar, ka ambice pra, për të arritur majat... Pra ti ke ambice që ti eshte numri një, pra ti eshte kryetari një partijë. Në një projekt. Kekës, kërë si bëlluli që fletit... Në këtë moment, jo. Sigurisht... Në moment është sot, po them... Në bas një viti, në bas 2 vjetë, është ti e kesi ambicje. Nuk e kam menduar pra, nuk e njëri pa ambicje, pra që e kërkon... Pa tjetër që nuk jam njëri pa ambicje, se nuk jam angazhuar dhe... Edhe një pyetje të dytë. Kot as në politikë, as në punë, në bashme që kam bërë. Çfarë këndvështrimi ke ti për tezën e Zotit Berisha, që raporti Rama me Goni Gall ka ndikuar në përcaktimin e ti si non grata nga Departamenti i Shtetit? Si pas asaj që është zbardhur, ajo çështje nuk ka lidhje me nongratën e Zotit Berisha, pra ka qenë një çështje që përfshinte hetimin e aferës së lobimit, po e them në thonjza,
aferës të lobimit të partisë demokratike. Pra, për aq të dhëna sa, sa janë bërë për tezën e tij, thash, jo për për tezën që një tezë ndërtohet, do duhet ndërtohet, të paktën mbi fakte dhe të dhëna. Të paktën unë për të përkrahur një tezë do duhet të pra, ju nuk e përkënani fakte, fakte dhe të dhëna. Kam ndikuar raporti Rama me Gonigall në caktimin e të sinonga. Jo dhe shqet, një nga shqetësimet që unë kam patur gjithë kësaj kohë, kam thënë edhe publikisht, ka qënë që në disa studio televizive gjatë tyre dy viteve, është helur teza si kur partnerë ndërkombëtar mbështesin Edi Ramën për dobësuar opozitën. Të paktën për aq takime sa që unë kam patur me partnerët, mesajji ka marrë është ka qenë krejtësisht i kundërt, pra qëllimi i tyre është për të patur një opozit të fort, një opozit funksionale dhe nuk kam patur kur si qëllim, asta dopsonin me lëvizit e tyre, asta dopsonin opozitën, asta shuanin opozitën apo partin, partin demokratike. Prandaj cili do, e kam thënë edhe publikisht, duke apeluar sigurisht ndaj Zotit Basha, cili do që mban dezur tezën e konfliktit brënda Partisë Demokratike dhe Opozitës, në fakt me dashje apo pa dashje, po çon ujë tek një tezë që nuk përputhet me realitetin. Nuk ka qenë ky qëllimi i partnerëve ndërkombëtar, e kanë bërë me dije edhe publikisht disa herë që në Shqipëri nuk mbështesin asnjë parti politike, nuk mbështesin asnjë individ, mbështesin Shqipërinë dhe partneritetin midis Shqipërisë dhe vendeve përkatësesh edhe Bashkuarët e Amerikës, Britanisë Madhe apo vendeve të Bashkimit Evropian. Sikundër kam edhe një shqetësim meqense më përmende funksionin si sekretari i përgjithshëm, po un kam një shqetësim që sot PD-ja për shkak të këtij konflikti është izoluar nga Partitë Popullore Evropiane, nga EPP-ja. Ne sot jemi të pezulluar për shkak konfliktit që kemi, PD-ja nuk ka të drejtat, nuk ju shtron dot të drejtat si pjesë e partive popullore europiane, që kanë një ndikim të, të rëndësishëm, po themi, në vendimarrjen e institucioneve brenda bashkimit europian. Dhe ky për mua është një shqetësim, dhe unë e marr këtë si një izolim të Partisë Demokratike. Prandaj do duhet të japim fund konfliktit në, në, në PD, sepse okay. Nuk mund të hiqemi me tezën, edhe një fjali ju me barova, me tezën që po shpëtojmë nga izolimi, ku fakti është që në fakt partia jonë si motor, partia më e madhe në Europë, për shkak konfliktit që kemi, e ka pezulluar Partinë Demokratike dhe ne nuk marim pjesë në asnjë event vendimarrës të partive populore. Në vësat duhet më kupjesin, kupjesin nga pezullimi. Kupjesin probleme. Tani, paka shumë, si sotë dhe stadhe Zoti Shkullau, probleme dorën. Për përgjithshme nuk, si shtuaj në kohën e dikushme, në kohën atere, të shokut e nverë, nuk është, atere thuaj që përgjithshme është pozitive, po nuk është, nuk duket pozitive. Si kur ti ishte, për pjesën e parë që folëm, ti ishte gjallë Faik Bejkonica, do thoshte që atë ynë që jeni qëllë, jep në fuqi, të kuptojmë, pse ky vend që sa më shumë korruptohet, aq më tepër ritet forca e qeverisë. Forca dhe fuqia e qeverisë bëhet më fuqishme. Nësa te pjesa e dytë, që folim dhe me zotin në Bardhje, gjithë gjërat bën edhe sa vjen dhe bëhet më të pakuptueshme. Po, ndoshta me këtë vapën që pas disa kohë do të bjerë, do rikthehet edhe do mund të kemi në një kthjellim. Ky është emisioni i parë, falenderoj. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim ditën e njëjtë.